Një interes të madh në emisionin e fundit të Njerëz të Humbur, ngjall historia e forcim sulkjes. 23 vjeçari nga fshati Fetish i Peqinit, i cili humbi gjurmët 10 vite më parë. Emigrantë të shumtë telefonuan nga e gjithë Greqia, kryesisht nga zonat e Volosit, Athinës dhe Selanikut. Dëshmitë e tyre flisin për një djalë të ngjashëm me forcimin, një 13 vjeçar me flokë bjond dhe me një nishan të dukshëm në vetullën e majtë të tij. Në vitin 1998, muajnë saksisht tuk e mbajnës, e kam parë në plati Atikis, që unë blidhin zdo darë këto që kinin që lyprin në për simafore, në jam shumë i bindu që ishte ideal. E kam parë në një vend tjetër, një panari Kaliroj, ishi një grup vetëm nga Peqini. Një fjalë, më kujtohet që këto djemë të Peqinit, një fjalë, meshin shumë fëmi atër në atë kojë silmin. Edhe ritualit tyre ishte që rrinin 2 muaj, 3 muaj, Shameti 4 muaj, bonin legat dhe njësin, jo për Itali, jo për Anejë, në bërë. Pista e dytë kryesore, për një djalë të ngjashëm me forcimin, tashmë 23 vjeç, erdhën nga Italia. Pikërisht në zonën midis Milanos dhe Varezes, dy qytete, këto që ka një distancë për 55 kilometrash. Burri im ka thënë që 100% është ai njeri. Më ka thënë që e kam parë, ka folë shqip. Po? I kena dhënë edhe 1 euro, edhe të na tha që jam nga Fieri. Atër ku e ka takuar? Në i semafor në Milano, po nuk di me thënë me saktësi. Sa ka? 2 javë gjysmë. Ashtë i dobë, edhe në gjanë njështë ma se tha me mamin e vetë. Po mirë, djali ishte i shoqëruar? Jo, vetëm. Milano që shkon për Varezën, sa burri. Qindra emigrantë të tjerë shqiptarë, të cilët dëgjuan për këtë dëshmi, u treguan me njëherë të gatshëm për të shkuar dhe për ta verifikuar më nga afër këtë informacion. Por çfarë ndodhi më tej me djalin? Enigma e largimit të tij mbetet akoma mister.